Një ditë e shënuar meriton në fakt një mbyllje të shënuar e kush më mirë mund të ofrojë se sa një tjetër mbrëmje magjishme e UEFA Champions League. Mirëmbrëma të gjithëve miq të Radio Televizionit Shqiptar, gëzuar Fitër Bajramin, për të gjithë besimtarët musliman në fakt, agjërim dhe lutje të pranuara në këtë ditë të shenjtë. Në fakt lëm pas mbrëmjen e djeshme një natë spektakolare, magjike, sigurisht mund të themi një ndër më të bukurat e historisë së këtij kompeticioni dhe padyshim sot pritet që t'ju ofrojmë dy sfida të tjera që pritet jenë po aq emocionuese. Dy sfidat e ekulibruara, por sigurisht çdo minutë është më zhvendimtare në këtë fazë. Nuk jam asnjëherë vetëm, si çdo të mërkur, kam studion time kampionët e mi këtu në Studio Champions, mirëmbrëma Kastriol Çaushi, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëmbrëma Ardi Cani, kënaqësi që këtë të mërkur jemi së bashku. Tashmë mund të quaj mik të vjetër se na ia bashkuar disa herë Arben Milori, kënaqësi që jemi së bashku në të djathtën time gjithashtu Alban Tafaj, përhershëm, kënaqësi që jemi së bashku. Do diskutojmë gjatë në fakt për sfidat e luajtura atje, por sigurisht kemi dy sfida të tjera shumë emocionuese dhe sot por ndalemi tek mbrëmja djeshme. Shumë zhurmë për Azia Kastriot, por në fakt një zhurmë nga ato të bukurat për të dëgjuar dhe për të parë. Si të dukën? Ndoshta nuk shkon shumë Shakespeare-i shumë zhurmë për Azia, se sa... Nuk shkon, po çfarë shkon në këto raste? Për shembull, në profesionin tim do të thoshja Oscar. Ishte për Oscar. Mbrëm ishte ndeshje për Oscar. E po, prandaj e thash, më të bukurat e këtij. Ka pas shumë epitete ndeshja e mbrëmshme, jo. Jo, ndeshje shekullit, finale para kohshme. Ndeshje shampanjë, po unë them në profesionin tim, ndeshje Oscar ndoshta dishte. Ndeshje me intensitet, me shpejtësi, me filozofi, krejtë ndryshme nga gjithë ndeshjet e tjera që kemi parë, me shumë gola, dhe që le të hapur për mua, krejtësisht të hapur sfidën e ardhshme, sepse filozofia e dy skuadrave është e tillë që boll, të shënojmë një gol se sa psojmë. Dhe kjo ka qenë edhe dje filozofia, edhe kur ishte në avantaj njëra skuadër, përsëri sulmonte, edhe kur... Dhe sikur të mos kishte minuta tjera, me siguri do të kishte gola të tjera, sepse e tillë është filozofia e dy ekipeve, e dy trajnerëve dhe është një gjë për të shijuar. Tafaj, Real City mund ta konsiderojmë një ndër më të bukurat e historisë së Championsit? Normal, ose më e bukura me gjithë çfarë pandje. Janë badafaqim përveç se lojtarëve në fushë dhe filozofisë ndryshme, sepse kemi dy kolos tashmë të treningut, siç është Angelotti dhe Pep Guardiola, të dy lën filozofi ndryshme, është e vërtetë ajo që çdo skuadër synonte që të bënte një gol më tepër se ekipi kundërshtar për të qenë më të sigurt paktën në ndeshjen e kthimit dhe të dy skuadrat synuan që ta fitonin ndeshjen dhe pastaj prandaj u bë mjaft e bukur. Megjithatë, nga fundi mendoj që ishin të dyja të kujdesshme mos të kalonin atë caqet e aventurës, sepse i shikoja më tepër në fakt e shikoja Angelotin, sepse i tillë është, ishte më i kontrolluar të paktën tek vendosja e skuadrës, sepse nuk e prishi para asnjë moment vendosjen. Pavarësisht se ja po shohim në sekuencat, goli i parë erdhi nga një vendosje gabime e portierit dhe ajo e hapi lojën, u shënua shumë shpejt dhe goli i shpejt mbasi dha një ritëm tjetër lojës, po i dha një ritëm tjetër lojës e lojën pak më me ritëm, sepse u kujtuan skuadra që kemi dhe ndeshjen e kthimit, po duhet ta fitojmë këtë ndeshje. Dhe thashë që bukuria e kësaj ndeshje ishte se të dyja skuadrat kërkonin me çdo kusht ta fitonin të shënoshin një gol më tepër. Ardi, 200 ndeshje për Ancelotti në Champions League dhe mbetet një ndër trajnerët më të mirë. Gjithë filozofia e tij, gjithë loja. Pra të domthonë duhet çik shumë me fol, por ta bëm lehtë më shoqë që thjetë, domethënë Champions League 200 ndeshje, diçka ke 130 ca fitore. Jo, më fal, 150 fitore, 42 ca barazime dhe pastaj 40 humbje ka në Champions League, por ajo që vlen më shumë janë 4 Champions League që ai ka marr, 2 me Milanin dhe 2 me Real Madridit. Por për të thënë drejtën, është një karrierë të cilën le të themi është për të studiuar nga trajnerët e tjerë, të cilët duan të rriten shumë shpejt në hierarki. Po çka Ancelotti, domethënë ka filluar shumë la futboll nga që asistent ke ekipit kombëtar italian. Pastaj me Reggianën, pastaj me Parmën, me Milanin, edhe pastaj me radhë ka marrë gjithë të ekipet e mëdha. Vetëm Romën që ka luajtur se ka marrë. Vetëm Romën se ka marrë dot, vetëm një shkëputje të vogël ka me Evertonin ku ishte pak pushim, domethënë në mbrëmjen e sezonit ku ishte pandemia diçka e tillë, por që është një trajner i cili i bën lojtarët të ndihet mirë me skemat që luan, nuk është edhe mik, por është edhe mentor i këtyre lojtarëve dhe prandaj ato ndihen mirë me të dhe jep shumë besim kur luajnë. Kjo është ajo që bën atë të themë tani më karizmatik, prandaj edhe lojtarët dhe është vetëm njëti vlerësuar domun edhe në të gjithë. Njëti dhe si babai i Champions-it tashmë, me gjithë këto trofe të fituara. Kjo është puna pas, sepse ai ka shumë besim ke lojtarët e vet dhe gjithmonë po të shikosh edhe këndisht që bën me që i kthen 1-0 mundet të shkojnë 1-2 qoftë në
kanë spanjollë apo dhan Champions League, e shikon domon çikur është banki, çikur është aty jashtë në bankin që ka besim që diçka do ndodhë, pra rezultatet e tij ai ka besim gjithmonë që do bëjnë diçka për ta fituar ndeshjen. Milore, momenti i City, nga ana tjetër kishim Guardiolën dhe lojën e tij mbytse, por golat erdhën nga zgjidhje individuale dhe të tre nga Arzona. Si të duk në sfidën e djeshme? Shiko, mënyra se si luan Guardiola tashmë dihet, është një trajner që pëlqen që ta ketë topin kontroll, do të thënë të ketë posedimin e topit dhe respektivisht do të kesh edhe kontrollin e lojës. A kështë ndërtuar ashtu, le të themi, mënyrën e të luajturit. Faktikisht në fillim ishte pak më i tërhequr, sepse zgjodhi të luaj me Kovacic dhe me Rodrin aty para mbrojtjes, gjithë cilën nuk e bën, ndoshta edhe zgjedhja e tij ishte pak e diktuar nga gjendja jo e mirë e De Bruynit, sepse pas ka pasur një problem me... Po gjithsesi, fillimin e ndeshjes, pritshmëritë ishin, ai goli erdhi pastaj e tha Albani për një pakujdesi të portierit edhe mund të kishte vendosur dy, po gjithsesi e filloi lojën 1-0. Pastaj është për të vlerësuar faktikisht mënyra se kishte zgjedhur Ancelotti ta surprizonte Guardiolën, sepse në ndryshim nga herët e tjera që ka luajtur një 4-2-1-3 le të themi, domethënë ka luajtur 4. Me këtë skem? Po jo, ka përdorur Bellinghamin si sulmues të fshehtë. Në këtë radh vendosi edhe Vinicius Junior dhe Rodrigon, i vendosi të dy në krahun e majt, domethënë luajti 4-4-2 faktikisht. Dhe po shikosh të dy golat erdhën si goli parë, ashtu dhe goli dytë erdhën nga krahu i majt i sulmit, sepse duke pasur edhe mungesën e Walkerit, që ai e dinte që Walkeri nuk është, do ta surprizonte Akanjin, ashtu siç bëri, po shikosh te goli se si shtuan golin e parë. Domethënë forcat i vendosin krahun e majt, forcat e sulmit dhe praktikisht Bellingham u mor më shumë fazën defensive, vrapoi shumë, markoi shumë edhe i shpenzoi energjitë, po ta shikosh pati vetëm një moment. Pjesën defensive. Pati vetëm një moment pjesën e dytë që ai di ta bëj mirë atë. Po ta kish bërë dot atë, do ishte gol i më. Domethënë këtu është për të vlerësuar le të themi taktika që përdori Ancelotti. Kurse Guardiola pastaj ndërhyri direkt mbas psoi golin e dytë. Sepse goli i parë ishte faktikisht pak aksidental, sepse ajo goditja që pati një kontakt. Ai pastaj çfarë bëri e ndryshoi direkt, e nxori Stonesin e shtyu përpara dhe e bëri me 4 mesushor qendra dhe duke pasur kontrollin e lojës, që të vinte pyetja jote që e bëri golin nga larg, goli do shnohet og me goditje nga larg ose me penetrim ose me triblim ose me krosim. Ishte pamundur të çnonte në mënyrë tillë sepse mbrojtja e Realit ishte shumë mirë e vendosur, lojtarët respektuan distancat në mënyrë fanatike. Dhe goli erdhi pastaj si rrëdhoje dy goditjeve, pothuajse identike, por ajo që është për të vlerësuar është fanatizmi që ka Guardiola në interpretimin e lojës. Ai beson kësaj mënyre të luajturit dhe i jep rezultat, sepse i dha rezultat e ktheu nga 2-1 e çoi 3-2. Po, dhe pastaj, okay. Ajo që un kam ato le të themi vërtetet e mia për Realin është që pse duhet të rri Reali aq shumë mbrapa? Sepse Reali ka lojtarë. Mbas na dëgjon dhe Ancelotti. Jo, se voi shaka. Po. Reali ka lojtarët dhe e tregoi më së miri mbasi psoi golin e tretë, e atakoi lart Manchester City me vurin vështirësi dhe arriti të barazonte rezultatin edhe me një ndrim që bëri që spostoi krosin dhe futi Modric. Ajo i dha shumë besoi se ka dy lojtarët më të shpejtë në botë. Po. Reali Madrid. Prandaj po pse mos ta presosh lart atë që të bën ai bëj atij, sidomos kur janë fushën tënde. Po sepse edhe është shumë vështirë Manchesteri e mban topin edhe dita gestoi ndeshin. Ky po do të pyetje të sulmi me shpejtësinë. Unë jam me ty, në qoftë se ekipi kundërshtar nuk i ka këtë lojtar, po Reali i ka lojtarët brenda. Nuk është se si ka. I ka lojtar që e palexojnë topin, që gjithë. Përgjithsisht me ikjen me ikjen e pikës së vërtet që kishte vjet. Benzema tani po luan me këta dy ansorë të shpejtë që i beson shumë në shpejtësi. Se sa në presim edhe në... Mira, është dhe qështë e filosofia dhe... E veçanta ishe që dy lojtarët që pretendojt ishi më të mirë, morën 10 dy notat më të ulta. Më të ulta. 4.5 dhe 5 është ndodhen nga galeria Haaland dhe Bellingham. Arsyet janë, unë kam dëgjuar dje direkt pas ndeshjes nga fusha preparatorin atletik të Realit, jo, që është italian. Edhe thoshtë, e veçanta e futbolit sotëm, nuk është më kush vrapon më shumë nga lojtarët, por sa efikas është në intensitetin që bën. Nuk ka më 100 metrist, por ka 60 metrist, 40 metrist, që janë efikas dhe
Kjo është loja e sotme. Ndryshon intensiteti, natyrisht teknika dhe taktika janë shumë të rëndësishme, por intensiteti është shumë i rëndësishëm edhe vrapimi në 40 deri në 60 metra për të bërë diferencën midis nga lojtari në lojtar. Forca eksplozive e cila është më evidente. Pikërisht. Tashmë në futboll, po, sepse u ka pasponuar forcë me palestër, me presa, me pikërisht. Tash duhet vetëm eksplozive dhe gestit quhet. Ajo është shkurtra, ajo është shkurtra dhe mespja. Ajo është shumë e rëndësishme. Tafaj, diskutojmë së bashku edhe për sfidën tjetër, një Bayern që në kompeticione si Champions League transformohet kretësisht ndryshe dhe tregon të gjithë potencialin e vet. Bayerni është figurë kryesore e futbollit evropian. Në çdo moment Bayerni është nga skuadrat kur del vitrinën e Europës është transformuar, siç thua ti, dhe është një skuadër e cila gjithmonë kurse si nuk dorëzohet dhe gjithmonë bën më të mirën. Përballë kishte një skuadër e cila për hir të vërtetë ka bërë kampionat mirë në kampionatin e vet anglez dhe normal dhe ajo kishte ambicet e saj dhe dihet dhe forca e kësaj skuadre. Por që Bayerni me lojtarët sepse është një skuadër e riorganizuar komplet, nuk është se është skuadër që ka një ecuri me një grup lojtarësh të vazhdueshëm prej vitesh, por që po bën mjaft mirë dhe është momentin e saj më të mirë të paktën në Europë. Në Europë, sepse në kampionat ka pasur edhe luhatje. Po, Kastriot, mund të shtoj një gjë për Guardiolën me që... Po, është një dashë, fare një kuriozitet. Sot ka bërë buj, në gjithë shtypin botëror, ora që mbante Guardiola në dorë, ishte një orë nga 50 orët e veçanta në botë që është bërë në mënyrë dashë dhe kushtonte 1.1 milion euro. Kjo punë lekës ka pas, si ka pas lekët tjerë që mbrojnë. Po sot gjithandaj kishte mbi 15 foto të tij të orës tit të veçantë. Ishte shkëlqente, po sigurisht edhe firma nuk është nga ato të mira. Ishte Rafa Nadal, ishte orë Rafa Nadal. Bayern Arsenal në fakt ishte një sfidë ku protagonisti ishte edhe arbitri suedez, për të qenë saktë Nyberg. Pretendime nga të dyja ekipet, por në fakt Bayern u ndjesi më i penalizuar. Unë se di pse ndjehet Bayerni më penalizuar, se ky trajneri ka vdes Çadi çik, ky Tuchel. Tuchel. Se po, domethënë aty ku se keqe fare aty ku rritet nga Heidenheim në Gjermani dhe nuk njihet futet ikën dhe marrë punë, nuk jep gjë pastaj këtu kur del. Shtypin... Okej, okay, ajo preka me dorë fëmirore le të themi e atij Deloshit nuk lejohet në të nivele praktikisht, pa. Por mund të le të themi që nuk dëgjohet bilbilin apo diçka tjetër dhe mund të kalohet si pa kush ka luajtur futboll dhe di. Kurse penaltia sa ka as pastaj, ishte penalti sa nuk di për çfarë ankohet ky. Se mund të ankohesh për dy episode, po jo që thua që gjithë ndeshjen arbitri ishte në krah të Arsenalit sepse më mbështeste dhe se kështu ka deklaruar domethënë pas ndeshjes. Duket sikur edhe shpëtoja se ishte vendosur dhe në një kohë dhe në një kohë që po domethënë po ta marrin ndeshjen, domethënë këtu dal çik kundër jo kundër se po kam qejf kur nga smaçi me Benin, në lidhje me numrin e sulmeve. Domethënë City, okay, luante në Madrid, po bërin domethënë mbi 55 sulme, Arsenali ka bërë 65 sulme. Dhe Bayerni 32, po Bayerni ishte më efikas kjo që bëri, sepse ata janë akoma pa eksperiencë, ai gol që marrin ata, gol i barazimit, është gol që nuk merret në ato nivele të Champions League-s. Kështu që në këtë kontekst, ai tuhet ta sa det, e kupton, por që siç doli barazimin nesha në të dyja ndeshje të hapura ja. Po, siç doli barazimin nesha në kjo nuk është penalti. Kush është penalti? Kjo është penalti i Kardi. Aja ka dashu t'ja vjedhi penaltin edhe arbitri është... Ta pa je d'akord? Varë nga disa mënyrë, me gjithë të... Me gjithë unë... Vendimi drejt edhe arbitri dhe... Këtë gjitha i varës. Në regull, d'akord. Po t'jep të atë penaltin e... Arsenalit do në vite shumë keqë. Unë mora... Kështë e një gjajst feminor. Nuk e mora me pa disa herë, mora vetëm komendin që thanë dhe më thonë Roy Keane dhe aji lëtërajt që ka qenë me Manchesterin. Por që nese, për te kësaj, nuk mund thua çdo dom, mas një ndeshje ja. Domethënë që arbitri ndihmoi Arsenalin. Ku ndihmoi Arsenalin? Për çfarë? Se nuk dha ato penaltin që kapi këy me dorë. Ku? Ndoshta nuk e ndihmoi, po penalizoi pak. Megjithatë kjo është pak në shikohet në shaktimin. Unë personalisht kur bëri gol në para Arsenalit thash mbaroi për mendimin tim. Pa. Dhe ai gabim pastaj aty i ktheu se Bayern nuk është ka lojtarë shumë cilësor aty bën, lojtarë shpejtë, po tash shikosh golin e barazimit. Ai vertikalizimi është shkencë. A mund të bëj një vërejtje? Po çan mes. Them si e ka parë ky atë ndeshjen tjetër kur mund të shikoj se u si hiqja do të si doja. Jo, po është vërtet, jo e vërtet. Është vërtet po nga ai lancet më mbrapa. Po kam thënë, ta them arsyem se. Jo, ta them arsyem se. Sepse kam thënë që Arsenali del në kaçe dhe këtë panet është ndeshë më. Ai si nuk e hiqet dot syt nga Reali. A do po hipti i dorë ekipit që shkon të bëjë më lart. Mirë, është momenti të kalojmë pikërisht tek sfida e sotme. Kemi përzgjedhur të transmetojmë Paris Saint-Germain Barcelona, një sfidë në fakt, një përballje midis energjisë së Mbappes dhe nuhatjes së Lewandowskit, por nga ana tjetër një përballje edhe dy trajnerëve me të njëjtën histori, por me filozofi të ndryshme. Do të ndjekim fillimisht pak publicitet dhe pastaj do të shohim se çfarë kanë thënë protagonistët dhe rikthehemi sërish në studio.
Jemi rikthyer sërish në studio, kemi ndjekur kështu fjalët e protagonistëve, Kastriot. Histori e bukur, duke sikur po kthehet në një klasike europiane, përballja e tres me luajtur këtë kompeticion. Paris Saint-Germain-Barcelona. Është një nga dy ekipet që janë ndeshur më shumë me njëra tjetrën në Kupën e Kampioneve. Kanë histori të çuditshme, por Barcelona nuk është kaq fatmijëse në Paris. Nga 6 ndeshje, 5 ndeshje nuk është mundur ose ka barazuar, ka fituar vetëm një. Edhe historia është shumë e bukur midis dy trajnerëve. Ose Luis Enrique që ka qenë edhe lojtar edhe trajner i Barcelonës. Barcelonës dhe me Xavin ka fituar Kupën e Kampioneve me një ekip që nuk dua ta zën gojë se do mërzitet me Juve në 2015-ën. Kështu që dhe sot ndeshën përsëri. Ndeshën përsëri një e kaluar që bëhet sot e tashme me një atmosferë elektrizuese, një gazetar sot që hyri në stadium, vetëm gazetari ishte kontrolluar nga 5 do të jetë kontrolle të jashtëzakonshme gazetarët që kanë bejgj, merë me mëndë se që do heqin spektatorët, sepse një deklarat e isisis do të bëjmë sonde nami në Paris, i ka bërë të kujdeshme. Pra, është një atmosferë nga gjitha anët elektrizuese. Për sëluese i ka bërë të marrin fakt masat ashtë. Dhe të dy ekipet vinë në formën më të mirë të sezonit. Nuk janë asi Bayern, asi Arsenali, që kanë pasur luhatit e tyre. Sot janë në formën më të mirë dhe çdo gjë është e mundshme. Të dy ekipet janë elastike, janë të lëvizshme, bëjnë pressing, kanë lojtar teknik. Të shohim, besoj se do të jetë një spektakël. Uroj jo si ai mbarshmi, por të jetë në nivelet. Mbas është edhe më i bukur, kjo mbetet të shihet. Ta faj, Barcelona është në kërkim të rikthimit në nivelet e larta, aty ku në fakt Parisi ka aspiruar gjithmonë, por nuk ka arritur kur majat. Mes milionave të shumta të shpenzuara ka pasur rrye në skuadër. Barcelona normal, Barcelona ka mbyllur një 10 vjeçar fantastik atë të kaluar të Guardiolës e vazhdimësi dhe ka akoma atë lloj filozofie brenda klubit dhe grupit që ka krijuar. Xavi është pjesë e kësaj historie të Barcelonës, megjithëse në fund sezonit ka deklaruar që do të tërhiqet, do largohet nga Barcelona, megjithatë është një është sigurt të shkojë deri në fund, po vërtet. Megjithatë, ja këtu po të ndal, megjithatë kur mos tuaj kur sepse mbase duke i shkuar ti trofeu deri në fund, do të vazhdojmë me Barcelonën dhe besoj jam i bindur nëse do arrisin finale dhe ta marr këtë titull të Champions-it, normal që do jetë vazhdimësia e tij te kjo skuadër, sepse ka histori te kjo skuadër dhe është pjesë e kësaj historie. Megjithatë, Barcelona me lojtarë që ka, normal që Pedri duket se ka qenë i dëmtuar, nuk është në formacion. Nuk është në formacion edhe kjo është një mungesë pe kjo skuadër sepse është e iniciator paktën që vjen nga linjat dhe gjithmonë bëhet i rrezikshëm. Megjithatë, përballë ka një Paris Saint-Germain që ka lojtarin gati më të mirin në botë momentalisht në Europë, sepse këto dy famshit që kishin kanë kaluar për te kontinentin evropian, luan në vendet në atë kontinent tjetër dhe mendoj që Kylian Mbappé është momenti i tij për të dhënë maksimumin sepse me gjithë atë dëshirën të palëve me Realin ku mendohet që mund të që do të kalojë në sezonin, paktën do ketë një plus më tepër duke luajtur fort dhe duke shënuar Barcelonës. Mendoj që ta ketë një motiv më tepër. Do të shkojë aty, do të jenë rival për betuar, kështu që mjafto të duke realizuar këtë lloj do të ketë një pritje mbase më spektakolare, sepse mendon edhe për perspektivën. Por që po momentin është lojtari më i mirë në botë. Milori duke parë. Mendon të mirë. Po pa. Po pra, atë ta që. Lojtari më i mirë në botë, ata do më bëjnë një fundit. Milori duke parë karakteristikat e të dyja skuadrave, ndoshta nuk mund të kemi një futboll me paraqitje si ajo e djeshme, mbrëmje si e djeshme, por mund të kemi diçka më të qetë duke parë në fakt se edhe karakteristikat Barcelona me futboll total dhe Parisi me vertikal. Shiko, në fakt, shanset për bërë një futbol më të bukur edhe më të hapur janë sot. Janë sot. Faktikisht, sepse dje, përveç që atyre goleve të shumë që u shnuan, nuk është se patëm një spektakl të jashtëzakonshëm, gjykimin tim. Sot janë gjasat që të kemi... Pikrish pas e ishin dy strateg, të trajnje që e bëjnë këtë diferencë. Ato në vinë shumë ke skema dhe ekipi. Vemi të cirkë ose në balet ashtu. Oke, atere, kështu që mendoj se sot gjasat janë më të shumëta që të kemi një futbol më atraktiv edhe më të bukur. Martus. Sepse mendoj që për kundër saj që the ti, të dy trajnjerët ka dinë të filozofi. Janë të dy të shkollës Barcelonës, janë dy lojtarë që kanë kaluar të Barcelona,
Barcelona erë në fund dhe ka marrë. Jo, Barcelona erë në fund dhe ka marrë kampionatin me Luis Enrique, domethënë është trajner fitues, i cili kudo që ka shkuar ka dashur ose ka kërkuar të përshtas të lloj futbolli edhe të Roma madje kur ishte, por nuk i lan kohën e dur. Kështu që në këtë sens mendoj që do të kemi një futboll atraktiv, duke parë edhe vendosjen edhe lojtarët që kemi në fushë. Do të diskutojmë pak më vonë formacionin. Kështu që mendoj që do të janë gjithë premisat për të parë një futboll të bukur dhe ofensiv sot. Nuk do të mbrohen ekipet, domethënë. Do jetë do jetë dy ekipe futbolli i hapur. Ardi e përmendi pak më herët edhe Tafaj, shfrytëzimi i Mbappes pikërisht tashmë në momentin më të mirë dhe do të largohet sigurisht, mos është karta e fundit për të luajtur në Paris, për ta shfrytëzuar këtë mundësi të fundit. Ka armë më të fortë. Po, patjetër është një lloj hakmarri, domethënë unë me Barcelonën në Paris, për ato çka ka ndodhur, pak mos mirë nga mendja e fitoi 6-1 Barcelonës në shënim kthimit mbas 4-0. Ishte totalisht një aty mund të themi që arbitri me dyja duart, domethënë vazhdoi punën me Barcelonën, por ky është mohabet tjetër. Po për sa vërtet pastaj Parisit, Luis Enrique ka tjetër autoritet ke skuadra dhe fakti që ka filluar dhe Mbappé në talent stol imponohet disa për arsye teknike, disa për arsye personale, le të themi që të mësohet edhe ekipi tip Mbappé se do vi koha domoshta shumë shpejt do lynë edhe pa atë. Por nga duke parë se sa lojtar ka Parisi sot, duke heqë, domethënë, po të shikojmë Parisin vitin që shkoi ose edhe më para 2 vitesh me këto me Neymar, me Messi-n, edhe Mbappé domethënë brenda, kanë qenë të dy lojtarë që nuk është të mbronin shumë, as Messi as Neymar. Edhe Mbappé ishte më shumë në defensiv, nuk është ndonjë shumë në spektin defensiv. Kurse këtë radhë është shumë e ekuilibruar Parisi dhe po shikojmë në stol sot, do marrin pastaj skuadrën, janë lojtarë shumë cilësorë që ka sot Parisi në stol, për të ato që kanë formacion. Pra, është një vit që Parisi mund të bëjë shumë këtë vit, duke parë edhe forma shumë mirë që ka dhënë Mbappé. Fakt është që edhe në shënën e fundit kanë dhënë francez me Clermont, Mbappé nuk lidhet asnjë minutë, pra shohet totalisht domethënë për të paktën për neshën e parë, sepse duan të bëjnë një paraqitje shumë të mirë në e parë që të jenë më të sigurt për neshën e kthimit. Një sfidë në fakt që do luhet në 180 minuta ta faj apo do të vendoset shumë çka në Paris? Gjitha minutat janë të vlefshme për skuadrat nivele të tilla as më tepër ku jemi të paktën që të dalin kaçe në çerek finale dhe normal që çdo minutë është e llogaritur. Unë mendoj që çdo skuadër mendon ta fitojë ndeshjen e parë për të qenë më të qetë në ndeshjen tjetër dhe për të bërë mbase më të mirë dhe për të bërë korrigjimet në ndeshjen e parë, por duke e fituar. Pra do dyja skuadrat do ta shikojmë dhe sot si tamam si dietën. Do jemi besoj ndeshje binjake që në të dyja ndeshje do shohim skuadra të cilat kërkojnë nga momenti në moment që deri në fund ta fitojnë ndeshjen për të qenë më të qetë në ndeshjen e kthimit. Por normal që duke qenë kaq minuta në lojë, të dyja skuadrat nuk kanë pse të rrezikojnë maksimalisht. Që në ndeshjen e parë, ajo dihet është logjike edhe specifik e këtyre ndeshjeve me eliminim, ku nuk kanë një ndeshje direkte, por janë me dy. Milori, Parisi me mbrojtjen më të mirë, me sfusha e Barcelonës është superiore, sulme ndoshta në balancë, ku pritet të bëjë diferenca? Shiko, përgjithsisht diferenca bëhet në qendrën e mesit të fushës. Kush kap qendrën e mesit të fushës? Barcelona duket se më superiore, si e shek ti? Unë shikoj më superior duke parë edhe lojtarët që po shikoj këtu sepse ka zgjedhur Xavi ka zgjedhur lojtar ekspert, ka Gündogan brenda që është lojtar ekspert. Mos pa analizuar tani vetëm pak momentin se ta kemi gati na njofton regjia. Kështu që mendoj që do të me fushën kush janë lojtarët e mes fushës, s'ka ndonjë se ato. Kalojmë me Parisin fillimisht. Edhe shohim Milori së bashku formacionin e Parisit. Luan me këtë 11-çe Luis Enrique, analizojmë së bashku. Donnarumma. Po, atë raport është Donnarumma, Marquinhos, Beraldo, Hernandez dhe Mendes. Në qendrën e mesit futbollit kemi Vitinha, Fabian, Lee, pastaj në sul kemi Mbappe, Asensio dhe Dembele. Tresha sulmit është ka një mungesë të rëndësishme sot, nuk luan Hakimi në krahun e djathtë dhe s'ka përshtatur Marquinhos. Marquinhos fakt është një lojtar qendre, është një lojtar i cili luan mes mbrojtës qendre. Nuk e di se si do ta interpretoj sot mbrojtësin e Kraut djaft. Pastaj në qendrën e mesit të fushës kemi Fabian, Vitinha dhe Li. Mungon ai talenti 17 vjeçar, një lojtar i jashtëzakonshëm i cili është në stol. Zaire Emery. Pastaj në sulm ka Mbappé, Asensio dhe Dembele. Do të luajë me një nënt fallcu, mendoj se Asensio është një lojtar i cili nuk është tipik sulmues qendre, por është një lojtar i cili vjen nga mbrapa për të atakuar zonën e rrepsis ose ato hapësirat e lira. Ndoshta mund kemi gjatë zhvillimit ndeshjes një ndrim ndërmjet Mbappes dhe Asensios. Në fakt, në portalin zyrtar nuk ishte kështu, ishte Asensio në krahë dhe Mbappe ishte... Po, Mbappe është një lojtar i cili më shumë ti para pëlqen dalin krahun e majt edhe
të bëj më të mirë, të marrë më të mirë në mundshme duke futur nga qendra djathtë të shfrytëzoj edhe shpejtësinë e tij. Aty është tek e tek. Kështu që duke ardhur te pyetja jote, mendoj që ajo çfarë betejë do zhvillohet në qendër mes fushës, sepse nëse Parisi natyrisht do kërkoj ta fitoj ndeshjen, po nëse nuk do arrit të zotroj qendrën mes fushës, të zotroj topin, të ketë kontrollin e lojës, atëherë do ta ketë pamundur, sepse mos harojmë që në kraun tjetër kemi Barcelona. Kemi ekspert aty në qendrën e mesit. E shohim së bashku edhe e komentojmë formacionin e Barcelonës Bret Xavi Hernandez në 11. Së pari më bëhet qejve që shoh De Jongun, se ti që shoh ke pozicioni vet, pra të dyja skuadrat alimentinës kanë pra 4-3-3. Këtu më habit pak le të themi Xavi për fillimin që për ai thonë lojë me tren. Fillimin e lojës të Yamal një djasht 67 vjeçar. 67 vjeçar. Po ka thyer shumë rekordar. Rekorde mund të thyej, po këto janë ndeshje që do shikohet, janë ndeshje çik të forta, ai duket që është djalë me shumë ambicie. Me shumë po ka krijuar edhe një personalitet ai tani, domethënë sepse ka zgjidhur shumë momente të mira për Barcelonën apo. Ka luajtur gjithë ndeshjet. Po. Por Barcelona ka krijuar shumë dashi soliditet edhe në kampionatin spanjoll, ka humbur shumë pikë në fillim, por si duket mas Pedri është, mas thesa që Xavi tha që do largohen, ata kanë marrë një hov, kështu që kanë shumë besim. Kanë shumë besim tani dhe janë në një formë të mirë. Dhe po ajo që tha Ben është e vërtetë, domethënë që Messi fushës me Vitinha me Fushë di çfarë sfide do jetë ardhi e mbyll dhe mirë parashikimi sepse nuk kemi kohë ka fluturuar. Ku mirë parashikimi? Paris Barcelona, fiton Parisi. Parisi. Kastriot? Barazim. Barazim. E le të hapur për sfidën tjetër. Milori? Mund të them barazim me gola. Do shikojmë gola ka ndeshje, do jetë barazim. Si sfidat e djeshme ta faj? Mund të them Paris. Okej, Parisi mbetet të shihet pas pak në RTS HD dhe në RTS Sport, sfida midis Paris Saint-Germainit dhe Barcelonës në komentin e Ervin Nikollës. Së bashku me Studio Champions do të jemi sërish në fund të analizojmë çdo gjë. Shikim të këndshëm. Çfarë ndeshje, spektakël dhe gola në Park de Prince. Në fakt, Barcelona ja del të bëj një hap të madh përpara drejt kualifikimit për në gjysmë finalen e UEFA Champions League, së bashku me Atletico në Madridit ku në shtëpi, kam poshtur Dortmundin me rezultatin 2-1. Në fakt, nuk e parashikuam të ishte e tillë, ju përshëndes dhe njërë, miq, unë jam Sabina Meta, dhe jam së bashku me tëftuarit e mi në Studio Champions. Parashikuat të gjithë favorit Paris Saint-Germainin, por çfarë ndodhi? Jo, shkom drejt e barazimi. Drejt e barazimi, por Barcelona askush për jush nuk e përmendi që mund të ishte fituese në sfidën e sotme. Megjithatë, zgjedhëm rezultatin, po tham që Barcelona është po jeton formën më të mirë të gjithë sezonit. Kishte shumë ndeshje që nuk që me Villarrealin që është mund të dha atë deklaratën famoze Savi që unë do t'ja dorëheqem. Dhe qysh nga ajo mbrëmje e keqe, vetëm ka filluan të shkëlqejnë dhe sonde treguan që janë një ekip absolutisht shumë më në formë, dolën lojën e tyre, edhe ishin rezultativ krahasimisht me Parisin që mu duk sikur i kishe shpresat në individ të veçantë pa bërë një lojë kolektive dhe natyrisht që në të gjithën Mbappé ylli i skuadrës besoj se ka marrë notën më të ulët nga kritika. Ta faj, u pa çdo lojtar përveç Mbappés, një Barcelonë që ishte dominuese, u pa çdo lojtar Mbappé, jo. Çfarë ndodhi sot me Paris Saint-Germainin? Qarkullim topi, pra mbajtjen e topit, zotrim Paris Saint-Germaini ishte më lart, por vetëm aty. Për mua vendosja taktike e Luis Enriquez ishte më jo, Luis Enriquez sepse Barcelona ishte vendosur taktikisht jo Luis Enrique, falë, Xavi. Xavi, po. Sepse Barcelona ishe vendosur taktikisht nga që rallë të herë vendoset Barcelona në një model të tilë, ku në gjdo sektor kishte dublim me zonash, trekënçat e kryuar në fush ishin të vazhdushëm, ndërmjet linjave nuk leju në asë një top të kaloj, dhe pësimin e golave e bërë për mua dhe pak e ndimoj dhe portieri, forma jo e mire e Donnarumas. Lojtari me i dobet, besoj. Për mua, lojtari me i dobet në ndeshje Donnaruma, jo Mbappé, me gjithë se Mbappé mendoj që ufqe në lojë, sepse kurse si nuk doli në inkursionet e ti. Në base thash dhe i e forma dhe vendosja e skuadrës, ku qakullimi topit, ishte deri aty vëdhëm në qakullim topin e lejonte, po nuk e lejonte të bëte vertikalizime dhe si që ishte rasti i shënimit goli që përshikëm tani. Pra, kjo lojë vertikalizimi brenda zonës mungoj, dhe për mua vendosën dhe gabimet, qoftë vendosje, qoftë ndalje, sepse dje që elementi me vështirë të këpërtijet është dalja, po të pësosh gol 2 metra nga porta me një përtijet që e kje rrëth 2 metra të lartë, që bashkë me duartë ju folim dhe me bëjnë shko dhe 2 i zetë
ngjatësi pa kërcyer fare, është e habitshme. Por që mendoj që Paris Saint-Germaini nuk kishte forcën e dur për ta mposhtur sot Barcelonën. Barcelona ishte goxha motivuar, e vendosur mjaft mirë dhe kjo besoj që Chelsea suksesit. Aha. Dhe një Rafinha që për mua ishte në ditën e tij më të mirë. Më të mirë. Ardi, në fush kundërshtarët ishin futbolistët, por sigurisht kishim edhe përballjen e dy trajnerëve, Xavi Adel përball ish trajneri, të tile të themi përballë një figure si Luis Enrique. Paktën në këtë sfidë të parë. Nuk them se patën e merit Xavi për nga ana taktike që mundi Enrique, por në gjykimin tim kam, domethënë, kush e pati merita atë herë? Forma e dobët e portierit që Albani përmendi, plus domethënë Mbappé që ata e bllokuan atje në cep, po edhe një lloj domethënë aty ku nuk ecën loja e bëhet ai dash duket fare domethënë nuk e shef në herë. Dhe këto bën ato që sepse Enrique e pan domethënë që me ndryshimet që bërin pjesën e dytë, dy ndryshime bëri. Pastaj bën edhe flasim më sa nga ana taktike, po unë duam marr çim më shumë nga ana e përgjegjësive që kanë këta si lojtarë, domethënë Parisi i panë gjithmonë kam thënë që nuk do fitojnë kurrë Champions League-n pikërisht për kësaj sjellje që kanë domethënë në fush. E shikosh edhe katër mundësi shtesë domethënë që nuk shkojnë të bëjnë presion lojtarë, vetëm që mëshën dhe se stuqë u lodhën nga ndeshja, sepse Barcelona po ta marrësh në total ndeshjen si kontroll topi apo si raste të krijuara, është e barabartë si ndeshje, nuk është se e dominoi Barcelona domethënë ndeshjen kundër Parisit. Por pikërisht këto gjëra bëjnë diferencën, sepse ata kanë një sure portiere domethënë që është po, që është shumë i saktë me këmbë, shumë i saktë në dalje, Ter Stegen, dhe këta kanë këtë që Milan e bën shumë mirë që hoqi, se na shpëtoi dhe ne, dhe të paktën ta marrë Parisi dhe ka mirë. Ishte lojtari më i dobët të Donnarumma? Ishte lojtari më i dobët Donnarumma? Po, aty nga dy gola erdhi për ti, kështu që normalisht. Okej. Milori parashikove Paris Saint-Germainin? Jo, unë parashikova barazim, fakt, me gole. Barazim me gole, po. Unë me bajnë që përpunë, me bajnë që përpunë. Anoja shpak nga Barcelona. Mirë, që farin ndodhë në fakt ekipit të Paris Saint-Germainit, që nuk shkon dotë më larkë si sa kaqë, që të arri më shumë në këtë kompeticion, milionat arë gjuara dhe për sëri dështonë. Ngjelet e hapur për si të tjetër, kuptohet, po flasim për këtë përballje. Që të fitosh një ndeshje, duhet të luash 90 minuta, le të themi. Domethënë të luash me të njëjtin motivacion, me të njëjtin disiplinë taktike dhe të vraposh sa duhet. Po të shikosh, kanë vrapuar 7 kilometra më pak se Barcelona dhe ky është një element shumë i rëndësishëm në lojën e futbollit modern. Po të shikosh, dy lojtarët kryesor të dy ekipeve respektive ishte Lewandowski që ka vrapuar 10.7 kilometra dhe Mbappé ka vrapuar vetëm 8.5 kilometra. Domethënë janë disa detaje, disa statistika që në fund fare të çojnë te rezultati. Rezultati është ajo. Kishte momente që, domethënë, kryesisht lojën në gjykimin tim e dominoi ose e kontrolloi Barcelona, sidomos pjesën e parë ishte Barcelona që diktoi lojën. Pastaj ndryshimet taktike që bëri trajneri Enrique, lexoi mirë lojën, nxori Marquinhos nga krahu i djathtë i mbrojtjes e futi qendrëmbrojtës Xhiti Hernandez dhe hoqi Asensio, i cili ishte lojtari më deficitar pjesën e parë për Paris Saint-Germainin, sepse nuk i funksionoi nënta Falco. Futi Barcon krahun e djathtë dhe Dembelen e futi në qendër së bashku me alternoi me Mbappé dhe instruksionet ishin që ta presonin lart Barcelonën, atë që duhet bënte në fakt që pjesën e parë. Që fatin kishte bën, se shkoi 2-1. I funksionoi dhe e kthyen lojën nga 1-0 2-1. Pastaj aty diçka nuk shkoi, humbën përqendrimin, humbën pozicionin. Mos harrojmë që në krahun tjetër kemi lojtar ekspert si sepse Barcelona ka goxha paligjator topit. Dhe trajneri mori masat e vet, bëri ndrimet e dura, futi Pedrin, i cili topin e parë që kapi, pa një asist dhe shnoi. Domethënë, në të gjitha episodet e rëndësishme domethënë u diktua dora e të dy trajnerëve, si në krahun e Paris Saint-Germainit ashtu edhe në krahun e Barcelonës. Pastaj episodet dhe gabimet individuale, ato që bëri portieri diktojnë pastaj ose japin atë rezultante finale, sepse goli i tretë ishte një gabim i pafalshëm i portierit. 3-2 dhe pastaj foli se çfarë do të ndodhte. Presioni Paris Saint-Germain bëri presion, Barcelona u mbrojt mirë dhe rezultanti është një 3-2 shumë i vështirë. E tham midis nesh gjatë ndeshjes, po ashtu siç ndodhet edhe tek ne në profesionin ton. Po s'bëre një provë generale të mirë, nuk bën dot shfaqje të mirë.
Unë besoj se Parisi ka pak raste për të bërë prova generale të mira në kampionatin francez. Nuk është kompetitiv kampionati francez, kurse Barcelona bën prova shumë të mira në kampionatin spanjoll, se ka ekipe shumë të mira. Real, ka Atletico, Parisi e ka të vështirë, ka antagonizmin ndonjëherë me një Marseille, me një Lyon, por nuk ka një provë të vërtetë. S'ka rrit unë mendoj se dhe e dyta nuk ka një Lewandos. Po shikosh, ka lojtar, por nuk ka një pyk të midfield. Golat edhe loja e pykës sot në futbolin, pavarësisht se luhet edhe me atë 900 falc, po shumë determinant. Kështu që unë Parisi, po të pysk, kush është pyka e tyre? Jo, ai futi shumë vonesë, ai është Gonzalo Ramos, që do ta përdorë pak më herët, duke parë Gonzalo Ramos është lojtari mirë, po Lewandowski është nga ata lojtarë që i bën dhe 900 falco, bën dhe sulmuesin e qendrës, del edhe në krah, organizon shumë mirë. E organizon shumë mirë sulmin, është organizator i sulmit. Mes fush me. Kurse Paris Saint-Germain nuk e ka një lojtar të nivelit të Lewandowski, mendoj. Nuk po krahasoj Gonzalo Ramos me Lewandowski, por vonesa e hyrjes Gonzalo Ramos është vonuar shumë. Ja, dhe kur e futi riskoi sepse bëri 4-2-4, luti me dy sulmuesa pastaj. Po sepse aty pastaj mund të heqë, a kupton se gjithçka për gjithçka. Do të çfarë ndon Paris? Ai nuk mund të heqë dot Mbappé në Champions League. Mbappé duhet ai e pret vetëm për një goditje, po mirë, Mbappé është një lojtar që ka treguar që në momente të caktuara të zgjidh ndeshjen apo jo. Dakor, dakor, jo, se do të heqë domosdoshmë gjatë me këtë formë lojë që bëhet, që ndonëse sot Mbappé i kishte pamundur, që sepse Mbappé ja mbahet edhe për një kundërshtim shumë shpejt. Po mos ndoshta aktivizimi i Mbappés në qendër ta faj e limitoi francezin? Si? Mos ndoshta aktivizimi i Mbappés në qendër e limitoi francezin? Jo, më krapë lutem Mbappé, po më çef anë në krah, anë në krah dhe më çef. Jo, më të ishte në qendër që s'kishte për të kap top me kom. Në fakt ka pas një debat edhe me Kunden, jo debat, domethënë, po e kanë pyetur gazetarët, domethënë, se si mbulohet Mbappé, dhe ka thënë që Mbappé mbulohet me skuadër. Por ai mbuloi shumë mirë, duke njohur si lojtar të ekipit kombëtar. Do të ishin hi atë, ai rritë vetëm krahët, çfarë do të thotë ekipi kombëtar, francez. Pra ai u tregua shumë i zgjuar sot, mua ka surprizu Kunde sot, se nuk është një lojtar që është shumë i zgjuar nga ana defensive, sepse është djalë i ri. Por sot e ka interpretuar ndeshjen një fëmijë. Po jo, po të shikosh, momenti që kapte topin Mbappé, shkon të dublim, dublohet edhe nga Sergio Roberto, po edhe nga Araujo. Po ka bërë një ndeshje shumë të madhe. Rikthimi Pedri sot u duk? Shumë efikas. Ishte lojtar që topin e parë që kapi, dha një asist perfekt, kështu që notën 10. Të të kthehesh në ekip me një personalitet tillë, të japësh asist në një ndeshje të tillë, se të luan kundër Paris Saint-Germainit, dhe në një ndeshje shumë të rëndësishme, patjetër që merr notë shumë pozitive. Po i shtohen kuotat Barcelonës për një ecurim më të madhe. Kush e di? Mund të qëndrojë tashmë pas këtyre paqitjeve Xavi, ndoshta nëse shkon edhe më gjatë në Ligën e Kampioneve? Varet çfarë buri. Je mbilla un, se un thash që po shkoj deri në finale. Sigo, buri, muri nuk luan. Muri nuk luan. Buri burrat luajnë. Burrat luajnë. Titulli francez. Nat ke 2 r, tas mirë. Titulli francez i ekipit sot ishte Parisi sërish me shpatullë për muri, pra domethënë. E vërtet. Sepse ashtu e konsiderojnë domethënë ata me këtë skuadër që nuk po ecën fatikisht, domethënë për çfarë duhet bëjnë në fakt Luis Enrique në sfidën tjetër për të kualifikuar përballë kësaj Barcelonës? Analiza, unë ne e tham domethënë që analiza e ndeshjes bën e bëri pak nga ana teknikotaktike, nga statistikave prap folëm. Pra, nuk është se kishte dëmërim të Barcës. Dy shtylla, po të shikosh tani ja dy, ja, shtylla e parë dhe në çakullim topi dy shtylla mund të ishin edhe gola. Ishte më lart, nuk shoh një kualifikim të sigurt të Barcelonës në ndeshjen e kthimit. Do jetë fort prapë shaktimit. Nuk them se Parisi do kualifikohet, por është prapë hapur do të jetë. Do kualifikohet Parisi, jepsha. Nuk them që do kualifikohet, nuk them që do kualifikohet. A nuk kualifikohet Barcelona? Me çfarë pam? Sa shanse i jepni një pyetje që vlen për të katërt në fakt? Sa shanse i jepni Barcelonës edhe Parisit? Si ishe? 50-50 kanë shonë të të? Jo, unë them 65-35, them unë. Aha. Ose ke 20 mund të shkoj ke Parisi, po jo më shumë saq. 50-50, them. Ska personalitet Parisi. Ka individ, ska personalitet, kështu që shanset janë për Barcelonën, aq më shumë në këtë formë që është dhe në publikun e tyre dhe në stadiumin. Nëse luan Keylor Navas portierin vend Donnarumës, mund të ketë shumë shanse. Mund të ketë shanse? Po te nga ana tjetër? Nëse Parisi do të vi me këtë qasje për 90 minutat e ardhshme, mendoj që Barcelona ka shumë shanse, 70-30. Do të ndryshoj mënyrën e qasjes, do të ndryshoj dëshirën për të fituar çdo gjë, sepse që të fitosh një ndeshje, duhet të fitosh çdo betejë brenda, çdo dy luftim, çdo metër, çdo hapësirë. Kështu që ata bëjnë pak
fakti që ai vrapon 8.5 km më duket sikur është shumë larg. Paris Saint-Germain tashmë dhe ajo ndikon shumë një lojtari kryesor të ketë atë impenjim. Shumë pak. Ta faj, besoj se bie edhe ti dakord për Barcelonën. Po të keti ditë mirë Mbappé, 3 vetë mirë. Të lidhë dhe në thejnë e 30, 50, 70, 50, 50. Kjo është... Ndeshjet janë të hapura, sepse ato s'pari njohin shumë këto fushat, se apo lumë fush, apo lumë Franca, apo po lumë në... Dhe tani që ka ikë regulli golit në fush kundërshtare... Mos ndoshta ka ikë kjo adrenalinë në një qikë futbolit, jo? Ja, ja, ka bërë shumë mirë. Adrenalina është më e lartë normal në Barcelonë, sepse tifozët janë mbështetje kryesore kësaj skuadre, normal dhe është stadiumi i tillë që e ka entuziazmin këtë gjabë rënda. Po thashë, në një moment të tjetër, kur Mbappé tjetë në formë, bën gjëmën. Dhe jo me këtë lloj formë mënyrë të luajtur, sepse është më mirë që ta presin këto 2-3 fushës vetë dhe ata shfrytëzojnë shpejtësinë e Mbappé, sepse gjithmonë lojtarët, atë që folën dhe dje për Real, lojtarët që i ka të shpejt, gjithmonë duhet të japësh territor skuadrës ta tërheqës. Atë ne zëjmësojmë ato se normal ajo është aja e futbollit, por megjithatë në këto lloj kushtesh vetëm kështu luaj. Po tash gjithë dinë luajnë futboll, po vendose mirë, po vrapove në fushë siç tha dhe Beni, normal dhe shpërblimi do jetë ashtu. Megjithatë, e ndihmoi unë për mendimin tim, vazhdoi insistoi që e ndihmoi dhe forma e dobët e portierit. Unë besoj, mbase rezultati 2-3 nuk ishte aq sa tregoi shkolla që të Parisit. Po pas tregoi loja me dal me humb këtë ndesh, kush nuk ka pa vetëm highlights të hiç gola. E kapi dhe e shtyll. Edhe dy shtylla me dy shtylla, edhe atë që grushtoi portierin. Unë besoj që Luis Enrique është pak më strateg nga ana trajnerit se sa Xavi, kështu që kanë vështirësi që do të mos më ekspert se ka më eksperiencë. Do ta mendoj, do ta mendoj ndryshe, kam vështirësi me shënjtimin edhe do ta do jetë një Paris tjetër, themun, në shënjtimin. Po gjithsesi vetëm një gol diferencë ngelet e hapur. Është hapur, kjo ajo ta bën, nëse Mbappé pastaj do bëj të kundërta që bëri sot, sepse është i aftë që të bëjë diçka, domethënë edhe vetëm, e kupton, por varet nga se si do reagojnë ata. Sepse edhe ai nuk është se, ok, ne e pam që u mqef, po ideja është që nuk është se edhe ai nuk su sakrifiku nga vetja vetëm. Sepse kjo është loja Mbappes, pra, domthonjë ai e do topin në hapësirë me 1-1 dhe momentin që gjen pak hapësirë godet portën, do? Ata që ta bën ata dubluan dhe tripluan ishin tre mbrojtës që mbuluan sot dhe nuk i donë asnjëherë ajo që deshte për pritën ato e pritën sepse ka goditë vdekëprurse në Barcelona po e hapi domthonë krah. Parisi nuk është kush nga lojtarët më të mirë në botë dhe bëhet gjithajo luftë. Barcelona e priste Parisin sot. Sot nuk e pam të tillë. Asnjëherë se sulmoi lart. Asnjëherë bëri pressing. Jo, pjesën e parë presoi lart. Fare më bën fare gjithkohë ashtu nitën ato. Pjesën e parë se Barcelona që diktoi lojën dhe nuk mundi Mbappé-ja që ta shfrytëzonte ato hapësirat e krijuara. Pastaj pjesën e dytë ato hapësirat ishin shumë të vogla, dyblimet ishin shumë të forta, markimi shumë i fortë. Gustu shumë ajo rrezi. Kunde është një mbrojtës shumë i fortë, mbrojtës edhe ai mbrojtës shpejt. I ka të fortë situatat 1-1, sepse mbrojtja e Barcelonës, kjo që është vështirë. Shiko, mbrojtja e Barcelonës po bën shumë mirë duke marrë parasysh që kemi një lojtar të ri, 17 vjeçarat, ku Barsi, i cili ndeshjen e kaluar ishte njeriu i ndeshjes, mos gaboj, në ndeshjen e Champions League-s, kështu që është për t'u vlerësuar fakti që ai luan me një fëmijë, do thoja unë. Kështu që po bash ekip rekord për jo vetëm një, por ka disa lojtarë që shumë mirë. Jo, lojtarë që janë lojtarë formacion, mesatarë mbar rekord. Ja mal sot nuk ishte në formë të mirë, si duket presioni që ndaj ti ndikon se ai është akoma edhe ndaj këtyre ndeshjeve kaq të mëdha në Champions League, se mund të eksperiencë. Është 16 vjeç. A ni gjuter vini kolla? Kështu që po shiko Barcelona i ka Barcelona Barcelona e ka grupin e lojtarëve në sulm që nga momentin në moment mund të godasin, sepse edhe ndrimet ishin shumë spikatura. U fut Joao Felix, pati impakt, u fut Pedri, pati impakt. Po. Domethënë dy ndrime, dy impakte. Ishte diçka që pak, kështu që janë lojtarë Barcelona kanë grup lojtarë me një nivel teknik shumë të lartë, ekselent, ë, që edhe din dalin nga përgjithësi. Pastaj kemi lojtarë, Gündogan është lojtar ekspert, De Jong është lojtar ekspert, Sergi Roberto është lojtar ekspert, Lewandowski është ekspert. Kastrioti e përmendi pak pjesën e Parisit, unë këtë e them gjithmonë, pra ti nuk ndarësh dot kampion, domthonë fitosh Champions League-n me mbrojtësa brazilian, domethënë të dy mbrojtësa brazilian. Unë kam thënë këtë shpesh, nëse Brazili nuk do të jetë kampion bote, ka dalë Brazili kampion bote. Por nuk është se ka shkëlqyer këtë qendër mbrojtëse po flasim, e kupton? Atë që ky djalë i ri që është ishte në krah sot të Marquinhos, që e kanë marrë domosht si vjet me shumë me pagesë shumë të madhe, vjen nga kampionati brazilian, direkt e kanë në Europë dhe luan në këto nivele. Dhe ajo duk domosht që ra niveli i tij poshtë domosht në pjesën e dytë. Dhe aty edhe goli erdhi në qendër, pra që aty ku këto do të ishin të dy, edhe Marquinhos, edhe ky. Marquinhos është karakteristar që nuk ka gjatësi, është i shkurtër, është shumë i shkatur, është shumë i saktë në mbulim, i mbulon shumë mirë hapësirat, por me kokë
ka kursishmëri sepse ka si e ka dha aftësi domun vetëm teknike, por përgjithsesi është i shkurtër si qendrëmbrojtës. Mos ishte më penalizues aktivizimi i Lucas Hernandez në të djathtë? Ai u adaptua domethënë aty sepse ne vizituam dhe me Benin në fillimisht që domethënë se kanë mundësi s'kan nuk e kanë gjetur zgjidhjen për të marrë një mbrojtës djathtë domethënë të mirë. Zvendosur Hakimin. Nuk është se çdoi po, po nuk është se çdoi puna ke pjesë sepse kishte edhe probleme të tjera. Pamë si u bën ose si u bën gorat. Por e them prapë domethënë që një qendërmbrojtës si puna ti brazilianë që është shumë i ri në çelëpat e tij në Champions League dhe prandaj këta domethënë janë akoma në mësime sipër, po deri kur? Deri kur? Kjo mbetet të shihet. Milori nga ana tjetër pam një Atletico Madrid që mposh Dortmundin 2-1. I mjafton apo mund të presim ndonjë surprizë të madhe? Shiko, unë u surprizova për mënyrën se si u qas në fillim në lojës Atletico Madridit, shnoi shpejt, pastaj dyfishoi rezultatin, mendova që do të shkonte ndaj drejt një fitore më solide. Më thellë. Por Dortmundi e ngushtoi diferencën dhe me një 2-1 ndeshja tjetër është e hapur. Pavarësisht se Atletico Madridit luan shumë mirë në fazën mbrojtëse, ndonjëherë edhe pisët. Megjithatë do të jetë ndeshja është një rezultat që e mban ndeshjen shumë të hapur. Por Atletico Madridit nuk është më aq fort mbrojtje siç ka qenë në vitet e kaluara, pson shpesh. Dhe ndonjëherë pson dhe shumë gola. Kështu që është ndeshje shumë e hapur, ndeshja e kthimit, sepse Dortmundi ka ekip fort në fazën defensive dhe në fazën përmbytyse të aksionit kanë dhënë me Italinë atje normal. Është normal. Ajo është një ndeshje që mendojmë që është 50-50 e hapur. Kastriot, ne pam 4 çerekfinalet e para në fakt. Çfarë parashikimi jep për sfidat e kthimit në javën tjetër? Vazhdoj të thënë që Paris ai City është për të katëra City eliminon Realin. Jo, nuk e thash. A nuk e the? Po çfarë thua? Ne vazhdojmë që City. Ka tani ngelet e hapur, si mendon? Pak favor fushën. Sa përqindje? Ma jep me përqindje. 51-49 është për bërë. Shumë ngushtë. Absolutisht. Absolutisht në atë ndeshje nuk di të them. Po Sabi Kaqi është aktor. Ka një sezon të shumë ta them unë prapë. Ta them unë në ndeshje. Po do të virava më lojë. Barcelona natyrisht është favorite me Parisin. Aha. Vazhdoj të them di Atletico. Okej, okay, ndalo te Atletico. Bayerni natyrisht që ka fanelën edhe mundësinë për të ecur më përpara. Dhe Atletico ka më eksperiencë se sa, pavarësisht këtë, edhe kjo është ndeshje shumë e vështirë. Si ka parashikime shumë të qarta Kastrioti Ardi po ti? Po, më mirë, duke parë ndryshe do ishte duke parë numrat e tam të përafërt o Kastrioti, nuk tham të gjesh me rezultat. Duke parë, duke bërë, unë s'kam problem me thonë edhe po okay. edhe po dështova me tani. Nuk ka problem, as fitojmë gjas, nuk fitojnë as gjas ata që do të shkojnë. Po gabon, më fal, jo dështova, se mos do të përdorat nga fjalë gabim. Unë mendoj që Dortmundi edhe pse është mundur sot të pagë më shumë. Jep shanse Dortmundit për ballatet e tij. Nga shifrat dominim total i ndeshjes, domethënë, nga aspekti i zotrimit tove, gati 70 me kthehet me 30, domethënë është dhe brenda në stadiumin e tyre. Ata kanë lojtarë super cilësor Dortmundi, domethënë me atë malën e hollandezin me ky Sancho. Edhe Fulkrug. Edhe Fulkrug. Po. Qendër fundi kontarë gjermane. Mund të rrezikojnë në çdo moment. Pra unë jap më shumë jap 60-40 Dortmundit për ndeshjen e parë. E eliminon thua ekipin. Jap Arsenalit 60-40, jo Bayernit. Jo ba e po e në fakt e ke parashikuar Arsenalin e katërt. 60-40 Arsenalit. Me Cityn jam të barabart komplet, nuk e jap dot. Me Cityn jam 50-50, City Real. Kurse këtu pastaj me keq qarë them po Barcelona kualifikohet. Shpejt parashikimet tuaja. Atëherë un them kalon City, kalon Bayerni, kalon Barcelona, kalon Dortmund. Oh, çfarë parashikime? Unë kam ndame, dy spanjolle, dy gjermane. Okay. Bayern Real nga ajo kaqe e parë, nga po. E po mirë. Dhe Dortmundi me Barcelona. Javës tjetër na pret një sfidë e zjarrt, jam i sigurt që do të jetë spektakël. Të mërkurën e 17 prill do të jemi së bashku këtu me Studio Champions. Ne transmetojmë pikërisht Manchester City Real Madrid, wow. Luhet në Angli, do të shohim spektakël. Kështu që deri atëherë do ngjelë gjë tjetër. Vetë ju uroj të kaloni sa më bukur. Faleminderit shumë që ishim së bashku Ardi Cani, Kastrio Çaushi, Arben Milori dhe Alban Tafaj. Si gjithmonë, do të jeshim sërish pas një jave së bashku. Faleminderit që qëndruat me ne. Natë mirë.